Situata e përmbytjeve në bashkinë Shkodër, në territorit e njësisë administrative Ana e Malit, Dajç, Bërdic, Velipoj, paraqitet dhe vazhdon të jetë rënë. Me qindra mijëra hektar tokë janë akoma nën ujë, duke rënduar kësaj edhe situatën post përmbytje që po trajtojmë në ato territore ku uji ka filluar të largohet. Me si përfaqe të tëra toke bujqësore të mbjell, tashmë janë dëmtuar dhe kërkojnë ndërhyrjen e menjëhershme të shtetit. Bashkia Shkodër ka ngritur prej disa ditësh grupet e evidentimit të cilët po punojnë në terren për evidentimin e dëmeve. Kemi kërkuar pranë Komisionit të Emergjencave Civile në prefekturë, pranë Ministrisë së Bujqësisë, direkt në komunikim edhe me ministren, vlerësimin e të gjitha dëmeve të shkaktuara nga përmbytjet për shkak të shkarkimeve në kaskadën e Drinit gjatë periudhës dhe javës së fundit. Në këto momente që flasim, emergjenca vazhdon të jetë për gjan e gjallë. Kërkesa jonë vazhdon të jetë permanente për sigurimin e mbi 150 ton koncentrat të domosdoshëm për gjën e gjallë për këto fshatra për një periudhë 10 ditore. Ndërkohë me vlerësimin e dëmeve, do të verifikojmë vazhdimsinë e nevojës për sigurimin e ushqimit për gjën e gjallë për periudhën e dimrit dhe pranverës, pasi bëhet fjalë për toka bujqësore tashmë të dëmtuara rënd, të mbjella me foragjere, jonxh, njëkohësisht me grur, por edhe me perime, sidomos në zonën e Shkodrës. Duhet kemi në konsiderat që gjatë periudhës pandemisë, për shkak të një pune të lavdërueshme të gjithë njerëzit kanë bërë në tokat bujqësore, kemi territore edhe më të mëdha të mbjella, që do thotë kemi edhe dëmtime edhe më të mëdha. Nevoja për të ndërhyrë është domosdoshme. Dëmshpërblimi është më së domosdoshëm. Është detyrim i qeverisë shqiptare të marrë masat e menjëhershme për vlerësimin e dëmeve dhe dëmshpërblimin e asaj çfarë është produkti bujqësor tashmë i shkatëruar në këtë njësi administrative. Në vitin 2018 ne kemi pasur një situatë të ngjashme me këtë që kemi kaluar këto ditë. Në vitin 2018 ne nuk kemi pasur asnjë para që është dhënë si dëmshpërblim për të gjithë banorët. Në 2018 ne i bëm të gjitha evidentimet, por asnjë lek nuk u pagua, pavarësisht se kjo u premtua. Duhet të shtoja diçka tjetër. Ne kemi pastruar të gjitha kanalet e dyta dhe treta kulluese në të gjithë këto territore. Bëhet fjalë për 85% të sistemit të kullimit të pastruar nga Bashkia Shkodër. Me kalimin e lumejve në tokat bujqësore dhe në kanalet kulluese gjithçka dëmtohet. Prandaj dëmshpërblimi për fermerët është më se nevojë, nga ana tjetër Bashkia Shkodër kërkon edhe dëmshpërblimin për të gjithë punën e realizuar për pastrimin e kanaleve të dyta dhe të treta. Investimet e domosdoshme të munguara do duhet të alokohen nga buxheti i qeverisë për hapjen e kanaleve të para kulluese, gjë që nuk është bërë në këtë territor, është kompetencë e bordit të kullimit dhe e Ministrisë së Bujqësisë, prandaj ndërhyrja e koordinuar, ashtu sikur se e bën Bashkia Shkodër, për ta mbështetur procesin e kullimit, duhet të jetë një vazhdimsi e investimeve. Qoftë në kullim, por edhe në të gjithë veprat mbrojtëse që në vitin 2013 nuk janë realizuar, pavarësisht kërkesave të vazhdueshme, jo vetëm të bashkisë, por sidomos të banorëve të këtyre zonave të përmbytura.